Festivali i filmit të animuar për fëmi Janifest erdhi në edicionin e ti të 15 në qytetin e Gjirokastrës. Festivali ka përzgjedhur nga një koleksion prej mbi 1000 filmash për të sjellë në këtë edicion special që përkon edhe me 50 vjetorin e filmit të animuar në Shqipëri, rreth 80 filma nga të cilët 40 ishin të nominuar për çmim. Piktori dhe regjizori i eventit Artan Maku, krijuesi i personazhit të Pikut në vitet 80, tregon se rrugtimi i filmit të animuar ka qenë i sfiduar dhe i vështirë. Eventi sipas tij synon në mënyrë periodike edukimin e fëmijëve, qëndrimin e tyre kritik dhe arsyetimin për subjektin. Qëllimi jon është edukimi i fëmijëve. Si vjet ne kemi dhe 50 vjetorin e filmit të animuar. Studio animacion, studio e filmit të animuar brenda studios së kinostudios së madhe ka filluar në 74. Anifest përzgjodhi për të shfaqur filma kryesisht me metrazh të shkurtër dhe me një gamë të gjerë tematikash. Të vit kemi 50 vjetorin e filmit animuar dhe në 50 vjetorin e tij në Anifest ne kemi futur sesionin e filmit klasik të animuar, kështu që janë më shumë se 50 filma, të cilat shfaqen gjatë gjithë javës për Anifestin dedikuar filmit klasik të animuar. Filmi My Turn, radha ime u përzgjodh si filmi më i mirë nga audienca e fëmijëve. Juria i dha çmimin e filmit më të mirë të animuar, filmit Sprayer dhe filmi më i mirë me metrazh të shkurtër u përzgjodh filmi Raibën. Filmat e përzgjedhur sillnin tematika të thjeshta edukative që nga ndjeshmëria dhe empatia për familjen, ëndërimi, magjia e lirisë dhe eksplorimit, përpjekjet përfitoren dhe besimin se e mira triumfon.